Shqipëria përballë këtyre sfidave, falet e politikave që ndërmori, tregoi kujdes, vendosmëri dhe disiplinë fiskale, si në drejtim të ardhurave, ashtu dhe të shpenzimeve publike, gjë e cila mundsoi uljen e qëndrueshme të borxhit publik, por pa cënuar investimet strategjike, politikat e punësimit apo mbështetjen sociale për shtresat në nevojë. Aktiviteti ekonomik vijoi rritjen pozitive dhe të qëndrueshme, gjë e cila u reflektua edhe në rritjen e punësimit dhe të pagave, pavarësisht ekzistencës së një mjedisi sfidues të karakterizuar nga pasiguria dhe kushtet e shtërënguara të financimit. Ajo që mund të themi me siguri është se fundamentet ekonomike dhe financiare të vendit i kanë rezistuar mjaft mirë dhe si rrjedhim është ruajtur edhe stabiliteti makroekonomik, si dhe është konsoliduar baza për një qëndrueshmëri në periudhën afatmesme. Gjatë vitit 2024, ekonomia shqiptare vazhdoi rritjen, duke arritur në nivelin 4% në bazë vjetore. Kjo rritje është mbështetur kryesisht nga kërkesa e brendshme, si nga konsumi, ashtu dhe nga investimet, të cilat u rritën respektivisht me 4 dhe 5.8% në terma real. Tregu i punës ka vijuar trendin pozitiv. Punësimi është rritur me 9% gjatë vitit, kryesisht në sektorin e shërbimeve, ndërsa papunësia ra në nivelin më të ulët historik në masën 8.5%. Në të njëjtën kohë pagat mesatare janë rritur me 9.8%, duke arritur në masën 77.456 lekë në vitin 2024, çfarë edhe tregon për një treg pune aktiv, më konkurrues dhe më tërheqës. Një tjetër tregues i rëndësishëm është inflacioni, i cili gjatë vitit 2024 ra ndjeshëm në një mesatare prej 2.2% nga 4.8% që ishte një vit më parë. Ky zhvillim pasqyron